Allahu ne falenderojmë, falenderojmë që i takon Allahu për mirësitë e shumta që na ka dhënë. Prej Allahut kërkojmë falje në këtë ditë të faljes, Allahu na fal neve, juve dhe gjithë umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prej Allahut kërkojmë mëshirë, kemi nevojë për mëshirën e Zotit dhe prej Allahut kërkojmë falje dhe mbështetemi vetëm tek Ai, se rikthimi është tek Ai. Salavat i qenë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin në rrugën e Islamit. Të nderuar vëllezër, në 3 minuta apo 4 minuta të ditës së xhumës, të vlefshme për përkujtim, njerëzimi vazhdimisht ka nevojë për jetë më të mirë. Dhe jeta e formulës më të mirë e nxjerrim nga Kurani dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu Kur'an: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Besimtar, mos u dëshpëroni, mos jetoni në panikë dhe mërzi, në nxmim dhe në trishtim, in kuntum mu'minin, qofse jeni besimtar, jeni mbi gjithë të tjerë. Ky stres, kjo frikë, kjo panikë, kjo jetë, pa thamë me një frikë shumë më të madhe, është për shkak të gjunave tona dhe mos njohjes Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E këshilloj vetëm dhe juve, kushdo jetë më të mirë, e para le të largon një sëmundje në zemrën e tij, urrejtjen ndaj vëllezërve të tyre. Mos jetë, mos ketë xhelozi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "El hasadu, hasedi han punë të mira, sikur që i dhe zjarri drut, çashto hasedi han punë të mira." Prandaj ti ndoshta je musliman dhe bën punë të mira shumë, por shumë më shumë ke urrejtje dhe xhelozi ndaj vëllezërve tuaj. Ti e ke një sëmundje të zemrës dhe s'munësh me pas jetën e mirë. Jeta mirë me urrejtje dhe me haset në zemër nuk shkon, se e ke djegë zemrën tënde. Prandaj e këshilloj vetëm dhe juve, kushdo jetë më të mirë, le të dashuron zemrën e ty, zemrën e tij prej hasedit dhe urrejtjes. Nuk ka mundësi me jetu njeriu jetë të lumtur e me pas urrejtje në zemrën e tij. Për argumentim, shoku i Rasulullahit alayhis salam tha: "Do të hyjë njeriu prej banorëve të xhennetit." Hadithi është, rasti është i gjatë, pikat shkurta. Thotë është prej banorëve të xhennetit. Edhe shkoi sahabia, ishte kurështor me ditë se pejgamberi po merr mysh dhe për filanin, se është banor i banorëve të xhennetit. I tha: "O kur shkoi te shtëpia, i bani konak, e pa tu fal. Dhe çfarë punë bën ti më shumë se unë? Unë falem më shumë, unë agjeroj më shumë. Pse pejgamberi alayhis salam për zoti për xhennet e i kanë tjetër jo?" Thotë: "Unë kam një punë." Mas ju këtë në fundë, thëtë une nuk bi me ra me fletë e me pas diçka haset, apo me urejt, me pas urejtjen dhe kikuj tjetër. Prandaj, zemra e shnoshër, zemra pa urejtje, zemra pa haset, prandaj komoditeti kësaj bynjoje dhe me fitua hedetin është me largue hasetin dhe urejtje në zemrën tonë. E dyta, mës mu shqetsua, shumica e shqetsimeve tona i janë përshka këtë dynjas, prandaj, kush shqetsohet përshka këtë dynjas, është shqetësu për shkak kaderit Zotit dhe nuk beson në kader të Allah. Prandaj ne besojmë në kader Zotit dhe ne duhet më shqetësu me meselet e adhurimit, pse nuk falësh, pse popullë jënë bën haram, pse djali jënë lunë bijas, pse djali jënë pinë alkohol, pse djali jënë ose une ose ajë bën punë të haramit. Prandaj, mësë shqetësa në qështjet e dynjas, po shqetësa në qështjet e ahiretit. Ajo të step stabilitet dhe jetë lumtur. Prandaj, shqetësimi i dynjas nuk ta bën jetën më të lumtur. Ngarkimi me dynjën dhe harresa e ahiretit ta ngarkon dynjën dhe nuk ke jetë të lumtur. E treta, këshill për një jetë më të mirë, jep më shumë se ai që jep. Allahu i jep dhe kimi pas komoditet. Nuk ka mundësi me pas jetë të keq ai që jep. Ai që ka qenë bujar, ka qenë Uthmani radhiyallahu anhu, është i përgëzuar për xhennet. Ka qenë Ebu Bekir radhiyallahu anhu, i përgëzuar për xhennet. Atëherë edhe ti me mirësitë e Zotit jep në qofë se do një jetë të mirë, se e gëzonë vëllahun tënë, e kur ta gëzonë vëllahun tënë, gëzohet me laqët, kur gëzohet me laqët, gëzohet Allahu, dhe Allahu zbret e rahmet edhe knatësi në këtë botë edhe në ahiret. Allahu në lusin të jemi bujarë, edhe jeta e lumë të rështë me jeta me zemërgjënsi dhe me dërdonje. Jetë të mirë kanë ata të cilët nuk presin shumë prej njerëzve, presin shumë prej Allahut. Një kategori e njerëzve 20 vjetë e pret dikat në shtim punë. 20 vjetë e pret një
Mja kryu ndonjë ndërmjetësim. Është i lidhë për krijesë. Muslimani mirë lidhët për Allah, si që e lidhë pejgamberi, Ebu Bekri dhe burrat e mëdhej të historisë të njerëzimit. Prandaj jetën e lumë të ty dhe mua na ban kur na lidhemi për Allah, jo për njerëz. Se njerëzit janë tradhtarë, o aktarohen fasetin të të banë kur anë shumica janë tradhtarë. Të prishën. Prandaj, mëse prishti jetën tënde për shkak se je i lidhë për njerëz më të prishë të njerëzimit. Ata që tradhtojnë Allah dhe pejgamberi ai tradhton dhe ty. Prandaj jetën e lumë është me njerëz. Jeta e lumtur është ai që e lidh zemrën për Allahun Azza wa Jalla. Vllai dashur, a don ti të jesh për njerëzve të lumtur, po buzqeshu, banoj buzqeshu se buzqeshja për Allah është sadaka. Çka ka ka lidhje kjo hoj me jetën e përditshme dhe me kulturinë? Ftyr buzqeshja jote ta gazon shakin zemrën, kjo është pasqyra jote. Çon se në xhami ti e kshir vllam tan shtrën, po nuk i jep selam. Çfarë jetë ti më don? Kur dikuj në i thu, që ka nuk e thot shahadetin, brate, vla, e nuk i thu vla u tanë gjamiës dhe të safe dhe vla i pinon në pibave, e nuk i busqeshës atime, i busqeshës dikuj tjetër, që fa muslimani dhe jetë lumë tërki. Pra ndaj rezultat i jetës e lumë tërë është, aq ka e ti në zemë, e dërshmon me busqeshën të ndë, lumë tëria është me busqeshë, dhe thot për nga meri a.s. busqeshë është sadaka. Jeto me porosin e fundit, jetë lumë tërë. Jeta duke madhruar Allahun. Jeta duke madhruar Allahun dhe duke përmendur Zotin. E përmendja ndaj Allahut dhe lidhja jote me Zot, gjuha dhe zemra për Allah, ta bën jetën e lumtur në dynjë dhe në ahiret. Elusim Allahun e madh, që neve dhe juve Allahu të na largon nga zemra gjithë smundjet që i kemi të hasedit, krenarësive dhe smundjeve të tjera. Urrejtje, xhelozi dhe ashtu me radhë. Elusim Allahun azza wa jall, që neve dhe juve Allahu të na bën të qetë. Zemra jote tjetë e mbushën me iman edhe tjetë e pushume në dhikrin Allah, subhanahu wa ta'ala. E lusim Zotin e madh që me të presim dhe të lidhemi për Allahun dhe jo për njerëz që nuk meritojnë. E lusim Allahun azza wa jall të jemi dorëdhënës dhe bujarë dhe të jemi ata të cilët i japim nga mirësitë e Zotit dhe jemi ata që ka buzqeshim dhe përmendim Zotin. E kullu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu tawwabur rahim.